Tre vjedhje të kryera dy brënda një dite në muajnë maj dhe një tjetër në shtatorin e këti viti janë arritur pas një punë e hetimore disa mujore që të zbardhen dhe dokumentohen nga policia shkodrës. Në pranga uvu 27 vjeqari me në sa nga fshati grili Malësisë së malë. Dalimi tiju bë pasi prokuroria rrëthi gjysor shkodrë kanë zjerë urdër në dalimi për veprën penale të vjedhjes pasi u dokumentua se në 27 maj të 2018 në lagjën Vasil Shanto ka vjedhur automjeti në pronsi të shtetës si dhe disa orë më vonë të së njëjtës ditë në lagjen që Malstafa po në shkoder ka vjedhur mjeti në prënsit e shtetases fëgjë. Pes muaj më vonë në 14 shtator në fshatin Vrak ka vjedhur shtetasit e gjë, mjetin dhe një baktit të trashë lop. U të punë hetimore në bashkëpunim e forcet e komisariatit të malësisë së malë që të dokumentoshin me prova këto vjedhje, dërsa materialet i kaluan prokurorisë pra në rethi gjysor shkodër për veprimet mëtejshme. Nga strukturat e specializuara, po punot për të parë nëse kështë shtetas mund të jeti përfshirë edhe në të tjera vjedhje të ndollur asin në shkodër ashtu edhe në malsisë të malë. Një nga sfidat më të mëdha të policisë së shtetit e veçanërisht asaj të Shkodrës, mbetet zbulimi i vjedhjeve dhe grabitjeve që edhe për gjatë 2018-s kanë mbajtur një numër rekord.